Saranda, e në tërsi gjithë bregdeti dhe jugu shqiptar, rezulton të kenë qenë çdo vit e motorheqës për pushues dhe vizitor. Nga Çekia, kjo bëri që Saranda të jetë i pari dhe deri tani i vetmi qytet shqiptar me konsulatën deri të Republikës së Çekisë në Shqipëri. Lolita Poda Jorkiewicz, titullari kësaj konsulate, sjell si arsye të çeljes së kësaj interesin në rritje të turistëve çek për Shqipërinë, konkretizuar edhe me marrëveshjen e nënshkruar mes dy vendeve në fushën e turizmit në vitin 2015, si dhe me mbajtjen e forumit të përbashkët ekonomik tre vite më vonë me fokus fushën e turizmit dhe buqësisë. Interesimi i turistëve çek për Shqipërinë është i hershëm, por hov më të madh mori në vitin 2015 kur nënshkrua marrëveshja në fushën e turizmit midis Republikës Çeke dhe Shqipërisë. Kjo marrëveshje bëri shumë jehon në media çeke, një nga gazetat më të njohura çeke shkruajti për këtë dhe që nga ai moment kemi një rritje të konsiderueshme të turistëve çek në Shqipëri. Konsulata Çeke e nderit në Sarandë ka qenë prezente edhe duke ardhur në ndihmë dhe ofruar asistencën e nevojshme në situata reale ndaj turistëve çek që vizitojnë apo pushojnë në Shqipëri, si dhe duke bërë që të zgjerohen hapësirat e bashkëpunimit çeko-shqiptar në fushën e turizmit, të kulturës, të arsimit të lartë dhe në fushë të zhvillimit bujqësor. Në që ose do shikojmë statistikat, për shumë nga Instat, shikojmë se në harkun kohor të vitit 2022-2023 kemi pasur rreth 42.000 turist çek, të cilët vizituan Shqipërinë në përgjithësi, por bregdetin shqiptar dhe sidomos tre qytetet që unë mbuloj si konsullat nderi Vlorën, Gjirokastrën dhe Sarandën. Domethënë kemi një rritje të madhe. Po ta krahasojmë me vitin 2022, në 2023-shin ishin rreth 43% më shumë turist çek. Çfarë kemi ne parë nga bisedat që kemi bërë dhe me hotelet, me akomodimet? Turistët çek që vizitojnë Shqipërinë nuk janë vetëm të rinj, janë edhe familjar, po edhe mosha të treta. Gjithashtu dhe vendosja e linjës ajrore direkte që nga 2015-a prag Tiranë bëri që të ketë një rritje të madhe të numrit të çekëve të cilët vizitojnë Shqipërinë. Si dhe forumi ekonomik që u mbajt në 2018-ën i dha një hop më të madh numrit të çekëve të cilët të vizitojnë Shqipërinë. Në këtë forum ekonomik u bën bashkëpunim ose lidhje në fushën e turizmit dhe të bujqësisë. Për këtë arsye, duke parë këtë rritje të madhe të numrit të çekëve që vizitojnë Shqipërinë dhe sidomos bregdetin e Shqipërisë, u vendos që në vitin 2022 të hapi konsullata e nderit, e cila mburon tre qytete që unë i përmenda më parë. Në 42.000 shkoi vitin e kaluar numri turistëve çek. Ndërkaq, në këto vite, afro 350 çek janë bërë banor rezident, duke blerë banesa në Sarandë. Nga momenti që ne kemi hapur konsulatën e nderit, kemi një rritje të konsiderueshme të turistëve çek, siç e thash edhe më përpara, janë familjar, të rinj, po edhe moshat e treta. Kjo ka bërë që turistët çek të jenë më të kenë më thjeshtësi për të ardhur në Shqipëri, sepse ndjen një lloj sigurie kur edhe gjatë qëndrimit të tyre ne i mbështesim. Për të dhënë vetëm disa shembuj, nëse dikush bën një aksident me makinë, ne e shoqërojmë gjatë gjithë kohës derisa të zgjidhet problemi, që nga takimi me policinë rrugore, me asiguracionin ku ka të lënduar edhe me spitalet. Gjithashtu i asistojmë në rast blerje pronash ose marrje me qira pronash. Organizojmë takime me noter ose me avokat, po njëkohësisht e i asistojmë për përkthime. Kjo është vetëm një fush, po fusha tjetër që ne kemi është bashkëpunimi midis tre qyteteve që i përmenda më përpara me bashkinë e Sarandës, të Vlorës edhe të Gjirokastrës. Në këtë drejtim, ne kemi organizuar ekspozita si në fushën e kulturës dhe të turizmit, si për shembull vitin e kaluar në Gjirokastër, ku
organizuam një ekspozit fotografike me pamje nga Çekia, po njëkohësisht dhe me individ shqiptar të cilët janë shumë të sukseshëm në Çeki. Pra që kemi një punë të dyfisht, si nga njëri shtet, ashtu edhe në shtetin tjetër. Gjithashtu kemi organizuar dhe një takim me senator nga Senati Çek, të cilët bën takime me dy krye bashkiake, me krye bashkiakun e Sarandës edhe të Vlorës, për bashkëpunim të ngushtë në fushën e agroturizmit edhe të turizmit, po edhe të bujqësisë. Gjithashtu kemi organizuar dhe javën e filmit në Vlorë vitin e kaluar, dhe projekti i fundit që patëm që e realizuam ishte në prill të këtij viti, që organizuam një takim informacioni me studentë dhe maturant të Sarandës, të cilët kanë dëshirë të studiojnë në Çeki. Republika Çeke ofron edhe bursa studimi për studentët. Ajo çfarë projektohet për këtë sezon të ri veror nga konsullata çeke nderit në Sarandë, ka në fokus më shumë se dyfishimin në numër të turistëve çek në jug, punën për disa binjakëzime me Sarandës, Vlorës e Gjirokastrës, me qytete respektive në Çeki, si dhe bashkëpunime në fushën e agrokulturës. Mendoj që ka ndikuar shumë pozitivisht, sepse fakti që po të shikojmë të dhënat e Institutit të Statistikës, pritet që këtë vit, në vitin 2024, rreth 100.000 turistë çek do vizitojnë Shqipërinë, po më tepër këto tre qytete që folëm edhe më parë. Kjo rritje tregon që interesimi bëhet gjithnjë më i madh, dhe ne për të shtuar këtë interesim kemi si projekte këtë vit në vjeshtë të organizojmë një takim midis operatorëve turistik të Çekisë dhe operatorëve turistik shqiptar për shkëmbim e eksperiencë. Ky është një nga projekte. Projekte të tjera kemi gjithashtu në bashkëpunim në fushën e agroturizmit. Po punojmë për binjakëzime midis këtyre tre qyteteve me qytete në Çeki. Konsulata e nderit e Republikës së Çekisë në Sarandë u çel në dhjetorin e vitit 2021 dhe këta 30 muaj kanë rritur dukshëm prezencën e turistëve çek në Shqipëri, e sidomos në jugun shqiptar.